Por mos harro, mos harro, mos harro, jetën tonë amerikan nuk e bën. Kushdo që të bëj aplikim, kushdo që të Pse mo nuk e bën jetën tonë amerikani? Mos ndërin shumë. Do bëni një kafe. Ja, prit se po bëj muhabet. Po zini, pse e ke maja thonin gojë? Të lutem shumë, lëna të flasim lirisht. Mos ta sforco. Pse amerikanët nuk e bëjnë dot jetën tonë? Sepse marrin kafen i ka mirë pashim. Ku vjen në punë? Dy puna, tre puna, bëjnë një jetë për një kohë të shkurtër, që të jetojnë në frit, të rrisin, t'i bëjnë kanë me bisht, të fluturojnë dhe mund të vinë prapë në Shqipëri. Se ti thua kjo kafja këtu të shijon më shumë, duhet ulesh ta pish Jo, kështu. më shijon. Unë, Ore, jetën amerikane. Flas në përgjithësi. Qa thot ky jeta amerikanë dhe thot, po mirë ato punojnë, po ato i bëjnë pushimet, bëjnë ty pushime? Bëjnë. Ato shkojnë në Florida, Bora Bora. Tani si përfundim jetën tonë e bëjnë amerikanët apo jo? Kush është jeta më e mirë? Shiko, më fal, të ardhura kanë shumë. Ja të lutem. Të ardhura kanë shumë. të ardhura. me amerikanët. Punojnë, po, Po ja po e krahason ky, ky thot që ato e marrin kafen dhe ikin shpejt. Po, po, kjo është. Të rrinë rrugave. Po lëre o ti. Do e një punë. Sa ju je dreba. Jo si neve. Ne jemi dembela thua ti? Po na i bën. Na i Jo, bën. nuk ta bëj gogol. Në Shqipëri na i çove. Qysh e çova? Ava, Qysh e çove? Për kafen ka lezet them. Nuk them se është grande na biha. Kafe se- Ekonomia. Pse për keq për një kafe?